Jam në operacion dhe në atë moment është koha namazit dhe nuk mund të bie në vete. Disa orë kur mundem të falë namazin që isha gjatë operacion. Si, mas qarë edhe njerë nëse kamë si. Jam në operacion dhe në atë moment është koha namazit. Dhe më thonë, kur të vinë vete, kur mundem të falë atë namaz. Në rrasë se personi është dhe të duke hinë në operim, si kurse në ora 12, kështu praktikisht. Në ora 12 prete zoni i drekës, edhe ati termini për operimi është caktu në ora 12. Kini parasysh një send. Se kur robi e ko gajle për namazin, Allah ja qenë dyrt, ja mundësan. Se ti nuk është të thonë se në 12, 12 ki me hinë si ikë më njerë. Po ti para 12-ve, me rabdes banu gati, e para se me qëtin salata, 12 të thret e zone, falja fardin shpejt e shpejt, edhe qka, hinë në operim. Ato nuk shtinë thikë 12.00, zakonisht 12.30, 12.15, kur 12.00 ata nuk ma, o bot 12 tank vërët me të prej, ja, s'ka ashtë. Ati ka procedur, të merë motra medicinale, zotet përgadit, e të qëjnë atjet të japin anestezion, e të pritin dhe të të upi shmendjen e kështu më ratit, tu bo këto procedura, kje apsir me falë. Po mirë, kur dola, dhe të të, kur erdhan në vedie, ishte ora 7, ka shku i kindia, ka shku akshami, ka shku i acia. Shta shakina me bo, gjefende. Se ne fali jerë mëne, asë me njetë së falet namazin. Në këtë rast ban kështo. Atër kur qohësh, nëse mundësh me lëviz me marë abdes, që është me rabdes. Nëse nuk mund është me leviz me marë abdes, i thu dikuj që ka mundësi me të ndimu. Nëse s'ka kush nuk ndimon, bismillah, i mshon qarëshafit, tak? Apo? A i mshove qarëshafit? Pse i mshove qarëshafit? Te i mum me marë, se murin e ki larkë. Ama, te i mum i ku mirët, mirët në plumë, në dhej, po qarëshafit ka plumë. Apo, i mshon qarëshafit, bismillah, bant, ja mëshon e fërkon ftyren, e durt, edhe ja fillon namazet. Kure fillon namazet, fillon e falë namazin e i këndijës, vetëm farst. E falë namazin e akshomit, e falë namazin e hacis, edhe u kri. Kiblen, nëse prap këthejmit e mesjere, nëse ka kush këthen ka kibla, mirë, nëse s'ka, se shtash, ato dhe të krevetet janë me rota, kthejen, nuk janë si për para, shta shkthejen gjatë në të majtë. Nëse mund është mi thonë dikujtë, ja ka mundë si pak mandë gjatë, mandë të majtë, nëse e din ti ka është kibla. Të janë meselet shumë të fetare që me pas parasyqë, nëse e din ti ka është kibla mirë, se e din dush me vetë dikanë, po s'ka kushtë kalzonë, falë është katë mushë. Ama se bebe dush mi marë, me diti si musliman, se kometar nesër rasti mu operu për i diçkaj, ti s'din qka me bo si musliman. Qka ndodh, hajtë se bolnica, ose po falen janë një afë. E im ledhin kazan e i bëj kazan, vasani. Ja, nuk shka kështo. Kazaja, pëtën, një afë. Ku shkru në kja? Në këtë rast, të të dush me vepru kështo. Mi mësu këto mesele, edhe do të me e falë. I këndin, akshomin, i acien, të të nëse mundësh, dhe të thotë me gjithë kiblën mirë, së mundësh falësh katë mujsh, mundësh me lëvis, së mundësh i falë me i sharet. Sepse për nga Mirë Zasallem, i tha sahabijut, nëse së mundësh të akon, falësh ullët, nëse nuk mundësh ullët, falësh shtrinët, nëse nuk mundësh shtrinët, falësh në kratha. Kryesorja, nëse mundësh, dhe të thotë, me rëndësi i është, besimtari, namazin, me u mundu dherin maksimum me falë si duhet, aty ku nuk mundet ka letësime dhe tëtë nga Rabbul Alemini, ama jo që është me rëndësi. Deri sa të punon pullë si pak, namazin zguzon me la. Deri sa të lëviz një damar që themi të nashë shkupion që, namazin s'njët. Zguzon. Namazin dush me falë derin momentin e fundit që ti si musliman ki me tu nën këtë qërë. Wallahu alem.